Vera e vrasësit. Gruaja më vdiq, tani jam i lirë. A herë do pi e do bëhem kërqep, se kur vija pa një grosh në gjep, klithmat e saj trupin ma bënin firë. Ajri është i pastër, qielli plot magji, jam si mbret i lumtur shën dhe verë. Qielli po kaq i bukur që dhe atëherë, kur unë me të rash në dashuri, etjes të merë që më ka bjerë në dorë, për t'ju shuar do t'ja kishte ënda, të pinte gjithë atë verë që brenda mund të nxërë vari i saj madhështor. Në fund, të një pusi të thellë e hodha, e ca gur të bardha sipër i kam lënë, të njëjtit gur që anës varit e kisha vënë, dua të harroj, o po e ndjej se u lodha. E në emër të një betimi të njom, që askush në botë s'mund ta shprish, për ta kthyer historinë ashtu siç ish, në kohën e të zjarrtit pasionit ton, ju luta një natë të më vinte një takim, në cepin e errësirës më të dendur. Ajo erdhi, o që krijese çmendur, po ne njësoj si ajo jemi të çmendim. Ishte akoma një grua e bukur, vërtet, edhe pse aq e lodhur, për hesap tim unë e doja shumë, e për këtë qëllimi thash, lërë më mirë këtë jetë. Askush s'më kupton, vallë, vetëm një, prej gjithë këtyre pianecëve idiotës, a ka menduar ndonjëherë ashtu kocë të bëj prej verës një qefin të zi? Gjithë këta zdërhallë shpirt pa jetës, sikur t'ishin një makinë e hekurt, verës së nxehtë a dimrit të mjegullt, kur se njohun dashurinë e vërtetë, as magjinë e hidhur në lëngim, kortezhin e zi të ditëve të shqetësuara, të lotëve lumenj e netëve të helmuara, të zinxhirëve e të eshtrave në thërmim. Më në fund jam i vetëm e i lirë, kështu që verën do ta pi me i brik e pa asnjë sëmbim, pa asnjë frikë, për dhe do mundem të rishtrirë e do të fle po njësoj si një qen, që qerja me rrotat e saj të rënda, mbushur me gur e balt brënda, apo treni që shkallmon gjithçka gjen, kokën time fajtore do t'ma coptoj, e t'ma qaj në dysh trupin që rënkon, se mua as për zotin s'më bëhet vonë, për sofrën e shenjtë a djallin s'kam nevojë. Vera e vetmitarit. As shikimi i çuditshëm i një gruaje provokuese, që shket kundrejt nesh si rezja e bardhë verbuese, e hënës e ndacake që ujin e liçenit bën të dridhet, kur bukurinë e saj mos përfillse le të kridhet. As në gishtërinë të lojtarit të hollat në mbarim, as në faqen e Thatimes Adelin një puthje plot guxim, as muzika që të bën të trish, atë përkëdhel lehtë e që klithmës së largët të dhimbjes njerëzore i gjetë. Jo, asgjë nuk mund të krahasoret o shishe e thellë me ata balsamët e butë që gjithnjë barku yt pjellor ruan për zemrën e shprishur të një poeti të gjosh, duke i dhuruar jetën, shpresën, rinin duke i sjell, e për më shumë krenarin të çdo varfanjaku thesar që na bën njësoj me zotat, të fortë e ngadhnjimtar. Vera e dashnorëve. Sot hapësira është kaq e gjerë, pa ngojëza, pa mamuz e pa frerë, mbi kuajt e verës le të kalerojmë e drejt në qiell hyjnor le të shkojmë. Si dy ëngjëj që si dy viktima janë, të një dallëdisje të edhshme, të pa anë, një blun a një mëngjes kristalin, pas të largëtit vegim le të marrim aratin. Të tundur në flatrat e buta plot të mbëlsi, të një vorbulle inteligjente e të marrë, të kredhur në detin e një delir të paparsh. Mutra ime, tallgëve duke notuar për bri, let ikim pa u dorëzuar në pushim në parajsën e ëndrave të mia si strehim. Lulet e së keqes, shkatërim. I palodhur për asnjë qast, demoni turfullon krahmeje,
Më vjen vërdall si të ish një puhiz e pandjeshme. Unë e ka përdi, a I gjakun ndjej të ma djeg në përdeje e mushkuric me dëshirën e fashme të përjetshme. Herë, tek ma njeh dashurinë e madhe për artin, përvijohet në format e gruas më të bukur e joshes. E më loj sa jesash hipokrit ma ndjek fatin, duke I mësuar buzët e mia me puthje turpëronjëse. Më udhëheq kështu larg prej atij shikimi hyjnor, e duke dihatur nga lodhja e raskapicësve, dergjur më lë fushave të mërzis pa fund, pa një hije, pa një zë. Pastaj vërvit thellë syve të mi të zjarrt e pështjellor, tesha të fëlliqura, plak të hapura mes lëngimit, e gjithë atë aparatin të përgjakshëm të shkatrimit. Femra të dënuara. Ato si ajo grigja që shtrir mbi rime nduarsh, u hedhin horizonteve të deteve shikime të dridhura, këmbët duke dashur t'i prekin duart duke I afruar, mes ligështimave të ëmbla e rënqethjeve të hidhura. Ca prej tyre, zemra që kam pritur aq gjatë një miqësi, belbëzojnë thellë gjatë najave ku përrejnë gurgullojnë, rokje për rokje dashurin e së ndruajturës fëmijëri. E gjethazat të reja, hyjeve të gjelbër nisin e u ebulojnë, ca të tjera si murgesh ecin rrugës, gati duke u zvaritur, mes shkëmbinjve mbushur plot me vegime, aty ku San Antonio pa si një llav të zjarrt vërvitur, gjokset lakuriq e të purpurt të tijave tundime. Ka nga ato që nëpër refleksin e rëshirës rëshqitse, brenda boshllukut të heshtur të pasqyrave të vjetra pagane, të thërasin për të ndihmuar në ethet e tyre flakëritse. Ty, o baqo, që fashit sëmbimet me antike o mjerane. Ka edhe të tjera që gjoksi I beqarve u sjell aq kënaqësi që duke fshehur një kamzhik në palac e fundeve e të gjatës, përzihen në një cep pylli të zymt e nethve plot vetmi, shkumbën e butë të qefit me lotët e dhimbjes së pamac. O virgjëresha, o djallushka, o mostra, o martiarake, o shpirtra të mëdhenj që realiteti u jep për çmimin e zi. Kërkoni të pafundmen, herë të devotshme, herë diontiziake, herë në ulërima tharë, herë në dënesa të zeza, të zëna nga pusi. Ju që në ferin tuaj shpirtin ma keni shpën e keni shqyer, ju dua e më shiroj o motërzat e mia të shkreta në këtë botë, për të ngrysje, të vuajtjes, për atë etje kur të shpërblyesh, për atë lumenj dashurie që zemrat e mëdha u ambushin plot. 2 motërza të mira. 2 vashëza të hishme janë vdekja e shturja e mallkuar. Plot shëndet e plot puthje të mrekullin e ndjellin, me ato barqet e tyre gjithnjë të virgjër, në zhele mbuluar që prej lashtësisë pa mundur dot të pjellin, poetve të mbrapsht, atyre që vatrën familjare mohojnë, dal kaukve të ndyr miqve të ferit gjithësjarsh, nën pjergullat e tyre prej varesh e koplarësh u zbulojnë. Një krevat që sëmbimi askur se ka par, kështu shtrati dhe qivuri ndehur në blasfemi pjellore, na shpërhapin njëri pas tjetrit, si 2 motërza të mira, aq kënaqësi të tmerrshme dhe ëmbëlsi mizore. Po kur vall ti u shthurje me ato krahët e pështira, do më groposësh? Dhe ti o vdekje rivalja tërmagji, kur do t'i shartosh mërsinat e shpifura me qiparizët e si? Shatërvani I gjakut. Ndonjëherë më ngjan se gjaku më rrjedh në shkulmim, e ndjej qartë te kullon me një të gjatë murmurim, si një shatërvan me ritmin e edhshëm të ngashërimit që unë më kot mundohem ta fashis mes kurgullimit. Ai shpërthen nëpër qytet si në një fushë të rrethuar, duke I shuar etjen çdo njërit prej njerëzve të takuar, duke kthyer çdo cop kallëdërëm,
në një të lartë trotuar e çdo cep të natyrës me një ngjyrë të kuqe duke e larsh. I luta aq shpesh atyre verrërave më të rrezikshme që t'i bëjnë veshët më të ndjeshëm e shikimet më të hishme, që qoftë edhe për një qast të madremisnin të merin plot hidhërime, e në dashuri kërkova gjumin e harrimit në vetmi, po veç një dyshek gjilpërash pas ka qenë kjo dashuria ime, sajuar që këtyre femrave mizore t'ju jap të pi. Alegori. Është një grua e bukur, fytyrë krenare për herë, që krifën e flokëve lë të kridhet në verë. Helmin e bollës, thonjt e mprehtë të dashurisë, graniti i lëkurës së saj, i zprapas lehtë e i rokullisë. Ajo vdekjen përqesh dhe visin përçmon, edhe mostra më mizore që gjithçka korr e rafshon, në lojën e vetë të shkatrimit dorën s'ja ka hedhur, në respekt të madhështisë së vrazhd, të trupit të derdhur, ajo ecën si një hynesh, e shplodhet si një sultan, e shfaq për kënaqësinë një besim mysliman, për të shtrënguar në krah mes gjinjve plot e të nxehtë, me sytë e saj kureshtar ajo racën njerëzore thërret, se beson dhe se e di mirë kjo virgjëresh shterp. Megjithatë, e nevojshme për vazhdimsinë në këtë jetë, se bukuria e trupit është dhuratë sublime gjithmonë, që për çfarëdo lloj turpi, përsëri faljen fitojnë. Ajo nuk njeh e shpërfill po njësoj, purgator dhe ferr, e kur të vi qasti e të hyjë në natën e zezë ster, syt në ballë të vdekjes do t'i mbaj me ngulmim, si një fëmijë i porsalindur, pa urrejtje, pa sëmbim.